Tekse opozita vion proteste në kuvendin e Shqipërisë për ngritje në komisioneve timore të kërkuara prej saj, socialistët kanë gati ndryshimet në ligj që ridimensionojnë ngritjen dhe funksionimin e tyre. Sipas drafti që PS e dorëzoi sot në kuvend, ligji i ri do të qartësoj kornizat se kur mund të ngrihen komisionet hetimore dhe me cilin objekt, nisur nga fakti që pikërisht objekti i gjerë ka qenë argumenti kryesor që ka rruzuar kërkesat e opozitës. Kuvendi është i detyruar të miratojë ngritjen e komisioneve hetimore kur objekti i hetimit respekton parimet dhe standardet kushtetuese. Çështja ka të bëjë me funksionin ligjvënës dhe funksione të tjera të kuvendit. Objekti i hetimit duhet të fokusohet në çështje ose subjekte konkrete. Duhet të ekzistojnë të dhëna apo indicie të mjaftueshme për ekzistencën e çështjes. Komisionet hetimore ngrihen për të hetuar një çështje të veçantë, citohet në projekt ligj, sipas të cilit çështjet e veçanta janë vetëm ato që lidhen me aspektin e kontrollit dhe zbatimit të ligjit dhe që nxisin rregullimin e tij. Komisionet hetimore janë mjet efektiv kontrolli që veprojnë vetëm brenda hapësirës kontrolluese të parlamentit, të lidhura në mënyrë funksionale me pushtetin e ligjvënësit. Komisionet hetimore funksionojnë sipas parimit të ndarjes së pushteteve, parimit të prezumimit të pafajsisë, parimit për një proces të rregullt ligjor, i paancisë dhe respektimit të shtetit të së drejtës. Sipas Ermonela Felaj, që prezantoi nismën në emër të PS, pikërisht këto ne qartësojnë se komisionet hetimore nuk i mbivendose drejtësisë. Puna e komisioneve hetimore në shumicën dërmuese të rasteve ka dal jashtë kornizës kushtetuese. Hetimi parlamentar do duhet të ngelet i tillë, një hetim parlamentar. Ai nuk mund të njësohet me një hetim penal. Fton opozitën për diskutim duke shprehur gatishmërinë për të ulur me çdo faktor veç Sali Berishës të non grata. Sigurisht që nuk do takohemi me non grata, me atë nuk do takohemi. Kushdo që e ndjen veten opozit, që është duke bër opozit, e që patjetër që është i ftuar. Por Fela i qartëson se nuk do të pranohet asnjë komision hetimor derisa të votohet projekt ligji. Që ne kemi qenë të qartë në fakt në vendimarrjen tonë se i takon disa kërkesave për ngritjen e komisioneve hetimore. Për këtë legjislatur janë në total 8 komisione hetimore të rrëzuare nga ana e socialistëve me argumentin se ligji kërkon ndryshime, veçanërisht në objektin e hetimit të komisionit, por edhe thirrjen e dëshmitarve që sipas draftit, nëse çështja është në hetim, duhet të merret leje në prokurori.